pendimet janë bërë një trend, sepse në basë Dumanit, Erion Alibefi dhe për të penduar tjerë, kërkohet ndoshta që dhe Erion Berisha të bëhet një penduar, pra tani këtu është një proces vetë mbrojtje, pra se tush bën një lloj peshore që më levërdis më mirë të pendohen bashkëpunon me drejtësinë, sepse drejtësia po fiton, apo ka të bëjë dhe me një fyerje të rezistencës psikologjike të personazhit? Tani, rastet ku mund të kemi një thyerje të rezistencës psikologjike të personazheve, mendoj që janë shumë të pakta, por ajo çfarë unë do të thoja është që ndoshta në rastet e grupeve të organizuara kriminale ku një nga personazhet mjafton ti drejtohet pikërisht këtij procesi që ka të bëjë me rastin pendito i penduar dhe normalisht bashkëpunëtori i drejtësisë, shkëput një pjesë të zinxhirit të atij grupi që mund të rrezikoj antarët e tjerë. Pra, të ndryj vetëm një sekond, Nureddin Dumani, nga frika për të mos humbur statusin e bashkëpunëtorit të drejtësisë, sot ka folur dhe ka nxjerr edhe vëllain e tij, Dashnor Dumani, që është i përfshirë në një vrasje të ndodhur me porosi dhe vrasje me porosi. Pikërisht. Pra, domethënë ai arrin deri aty saqë nuk fal as vëlla, as motor, as nën, as bab, vetëm që ai të mbaj statusin e dëshmitarit, sepse e di shumë mirë që nëse humb atë. Pikërisht, pendesa e një personazhi në rastet e grupeve të organizuara kriminale sjell automatikisht peshën më të rëndë dhe barën më të rëndë fajësisë tek individët e tjerë të grupit. Dhe çfarë ndodh? Kjo mund të pësojë pastaj me një rast zinxhir të rasteve ku personazhe të tilla kërkojnë që të pendohen dhe të bëhen bashkëpunëtor të drejtësisë, pikërisht për t'i shpëtuar pozitave të tyre të ndëshkimit. Këtë rast mendoj që ne po e shohim edhe në praktikën tonë, ato çfarë drejtësia po bën ditët e sotme është që punën më të madhe po e bën duke i ofruar mundësinë këtyre personazheve që të pendohen. Pra, unë mendoj që prokurorët e ditëve të sotme hetojnë më pak, bashkëpunojnë më shumë me kriminalët për të zbërthyer ngjarje.